Iliri Ekonomi është fituesi i çmimit Lumoskëndo për vitin 2023. Vlerësimi për veprën më të mirë në publicistikën dhe eseistikën shqiptare ju dorëzua gjatë ceremonisë mbajtur sot nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit, ku të pranishëm ishin figura të letërsisë, por edhe përfaqësues të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Jam shumë i gëzuar që marë sidomos çmimin Lumoskëndo, i cili ka patur edhe ky një miqësi të shkurtër, jo shumë të gjatë me Fanoli, në fakt. Fanoli në vitin 21 ishte në Gjenevë, ishte përfaqësuesi i Shqipërisë, i qeverisë shqiptare në Gjenevë. Dhe Mitat Frashëri urdhërohet nga qeveria shqiptare që të shkojë në Gjenevë dhe të ndihmojë Fanolin, sepse çështja tani e kufirit u transferua në lidhjen e kombeve. Dhe ishte data 1 shtator e vitit 1921 dhe shkoi në zyrën e Lordit Arthur Balfour, ish kryeministër i Britanisë dhe ish ministër i jashtëm i Britanisë. Kishte një zyrë në lidhjen e kombeve në Gjenevë dhe i trokasi në derë atij. Hapet dera, hyn këta të dy, i thonë që ne duam që ju anglezët na ndihmoni me këtë punën e kufirit, thotë, se kjo arriti kulmin, tash i serbët nuk njohin kufirin, thotë, edhe grekët nuk e njohin. Thotë ai, po un jam asnjënës, thotë ai, pse do t'ju ndihmoj juve shqiptarve? Sepse ju jeni fuqi e madhe dhe duhet na ndihmoni, dhe ne kemi të drejtë, i thanë këta të dy. Mes 10 kandidatura, juria e kryesuar nga Arlinda Dudaj për zgjodhi librin Fanoli Apostull të studiuesit e Gazetarit, me motivacionin për trajtesën me objektivitet dhe profesionalizëm të jetës e veprës së personalitetit të shquar të kombit Fanoli, duke dhënë gjithashtu një mesazh të rëndësishëm se si studimi i historisë dhe kulturës së të shkuarës na ndihmon për të kuptuar të tashmen e të ardhmen. Çmimi mban emrin e një figure të rëndësishme në historinë e kulturën vendase, siç është Mitat Frashëri. Kur mendonim bashkë me kolegjumin e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit se çfarë emri do të mbante një vlerësim i tillë për estetikën, elegancën dhe kulturën e shkrimit, natyrshëm të gjithë u bashkuam tek emri Mitat Frashërit, apo Lumoskëndos, siç e njohim të gjithë. Një personazh i rëndësishëm i rilindjes kombëtare, pinjoll i frashëllimve, që krijuan hartën e një Shqipërie të bukur dhe të lirë. Shkrimtar, përkthyes e albanolog, e një udhëtar i mendimeve të thella dhe të mira. Fituesit e mëparshëm të këtij vlerësimi janë Ben Blushi dhe Lea Ypi.